Ma pikgrimi dhe me roba banjo Gjemi Sheo manit me pamjen. Moderatorja një orë dhe shumë e pëlqyer nga publiku për energjinë pozitive që përcjell, Gjemi Sheo është një nga ato femra bukuria të cilave bie në sytë me një herë. Sot Gjemi ka dhënë prova të një bukurie të kulluar. Ajo ka shmërndar një fotografi me rroba banje në profilin e saj të Instagramit, ku duket fare thjesht pas një grimc make-upi dhe krejtësisht mahnitse. Fytyra, sytë dhe buzët duken perfekte dhe ashtu të palyera. Madje kështu duket sikur shpalosin më shumë mbëlsi. Gjemi momentalisht ndodhet me pushime dhe ajo e qeshur me fytyrën e saj e tregon vërtet të relaksuar.